Urenso dashuria, unë nuk e di nëse regjia e kishin programuar, po jo me cast, ëh, ti se meriton. Ishin Endri dhe Stefi në këtë performancë të jashtëzakonshme, dy këngëtar brillant. Megjithatë, do të flasim për një bestseller, për një libër të jashtëzakonshëm, vetëm në 4 ditë ka arritur të shes 145.000 kopje. Mendoni se çfarë ka ndodhur? Është libri i zonjës zonjës parë të Francës, e cila pas një divorci të tetë bujshëm me presidentin Holland, gjep të shkruaj jetën e saj në një libër. E lexuar nga njerëz të ndryshëm, por ata të cilët lexojnë me lapse me letër, sigurisht nuk mund të rrinë pa reaguar, dhe është ky leximi profesional ose jo, është një tjetër diskutim, por kur flasim për Entela Binjakun, sigurisht që ka një reagim për një sociologe të mirëfillt edhe një mikeshe shumë të dashur. Unë të falenderoj që je në studio sot. Faleminderit ju që më ftuat dhe që pranua ta trajtoni bashkë këtë temë. Po, shumë kënaqësi, duke qenë se ti ke i ke kushtuar kohë, i ke kushtuar formimin tënd, i ke kushtuar mendimin tënd dhe mentalitetin tënd, sigurisht pa u ndikuar po themi nga një çështje personale shumë e madhe, për të dhënë aty gjithë mendimin tënd edhe kur do shfryr, po edhe për t'i dhënë publikut një lloj stofi të mirë mendimi, apo jo. Jam munduar, nuk e di se sa ja kam arritur. Natyrisht unë shkova në librari dhe e bleva këtë libër si një lexuese e zakonshme qytetare e këtij vendi, që ka një kërshëri për gjitha botimet e reja që vinë në gjuhën shqipe. Por kërshëria u shtua sepse unë isha ndoshta edhe nga një pozitë e profesionit, ashtu si kundër ju më prezantuat, ku historitë e jetës, biografitë, autobiografitë janë një ndërburimet shumë të rëndësishme dhe shumë të përdorura në fushën tonë për të arritur për të njohur më mirë jo vetëm njerëz të zakonshëm, por edhe shoqëritë nga ata vinë dhe ku ata jetojnë. Në këtë sens, kështu unë mora librin Faleminderit për këtë çast, i botuar nga gazetarja Valeri Trier-Veler, një figurë zakonisht interesante, e cila, sikundër dhe ju e pohuat, kishte ndarë një pjesë të mirë të jetës së saj me presidentin aktual francez François Hollande. Natyrisht, politika është një fushë e rëndësishme e aktivitetit njerëzor, ne nuk bëjmë përjashtim nga interesi ynë për të, dhe politika ndërkombëtare, disa figura, personalitetet të politikës ndërkombëtare janë jashtëzakonisht interesante, sidomos kur vinë nga të historitë të tyre, personalitetit tyre të trajtuara nga njerëz që jetojnë fare pranë vetë. Po, unë mendoj që Holland është bërë më i famshëm pikërisht prej kësaj gjëje që ndodhi në jetën e tij, sa ndoshta një figurë të jashtëzakonshme. Nuk e di këtë, por unë di për shembull që edhe publiku shqiptar deri diku me historinë e François Hollandit, unë njoh vitin e kaluar kur disa foto qarkulluan fal medias, ku Hollandi dilte nga apartamenti i një historie të re dashurie, siç doli më vonë, një aktoreje me një kask në kokë, edhe me motor doli nga shtëpia. Paparacët po punon e tyre, ato foto u fotografuan dhe të nesërmen në të gjitha faqet e para, jo vetëm të medias franceze, Closer, ku këto u botuan, por edhe në mediat të tjera u përhapën me një shpejtësi maramëndëse. Maramëndëse, është kjo fuqia e medias shërbëse, po themi në botë, e cila është në profesionalizmin e të iskajshëm, ndryshe nga që ndodhë në Shqipëri që ne merremi me gjërat të pallogaritshme. Përse të nxiti për të shkuar deri tek shkrimi i një artikulli, por që duart një sociologe përkthehet në një, po themi, studim dhe mendim të vlefshëm për publikun? Po, ju thash, pavarësisht se fillimisht kërshëria ishte personale, më tej profesionale, mendova se këtë libër mund ta servir për lexuesit tan, edhe falë mënyrës se si unë shkruaj. Natyrisht i kushtova një artikull, ku edhe unë ruajta titullin original, siç e ka ruajtur edhe përkthyesja të cilën dëshiroj ta përgëzoj, zonjën Marita Thomaj, e cila fal bashkëpunimit në shtëpinë botuese Morava na dha ne këtë mundësi që ta shijojmë këtë rrëfim shumë interesant. Dhe unë mendova se përmes artikullit të tim me këtë titull të botuar në gazetën e përditshme Koha Jon, por edhe në një portal ku unë mbaj pozicionin e editorialistes, një ndër editorialistet dhe të zëvendës drejtore zemreshqiptare.net, e përcollën për gjithë lexuesit shqiptar. Përse, sepse ju thash dhe më herët, biografit, autobiografit, ajo që dy vergje, një tjetër studiues francez i quan analiza e gjurmëve, janë shumë të rëndësishme për të kuptuar kulturën se ku jetojmë.
Por unë dëshiroj që me artikullin tim dhe me mënyrën se si e kam parë, ta sjell lexuesin më pranë një figure efemërore, një personaliteti shumë spikatur femëror, kundërthurë në një njeri të vetëm, disa momente shumë të rëndësishme të jetës, si që është nisja nga një start, një njeriu shumë të thjeshtë. Ajo ishte një vajzë periferie, me një kulturë familjare modeste, po me një dashuri shumë të madhe për ta dhe ata për njëri tjetrin. Motej tregon në libër fillesat e saj me punën si studente, tregon pastaj se si ajo u punësua në një nga revistat më të mëdha franceze, siç është Paris Match, dhe për shkak të pozicionit të saj si gazetare politike, ajo u atashua nga redaksia e saj në selinë e Partisë Socialiste Franceze, ku zoti Hollande ishte në një aktivitet partiak. Ajo e ndoqi Hollandin për gati 20 vjet të aktivitetit të tij politik, nga të cilat vite 9 të fundit i përjetoi edhe më pranë tij si një bashkëjetuese, si një bashkullëtare, si një njerëz që e deshi. Unë i solla këto element në një shkrim në mënyrë të përmbledhur për të treguar se pavarësisht nga vim se cilat janë kulturat, pothuajse jetët e njerëzve janë të ngjashme në momentet kryesore të tyre. Me çfarë tregohet në libër, zoti Hollande, pavarësisht se është presidenti një shteti të fuqishëm evropian dhe është një lider botëror, kur e shikon të sjell në këtë formë, të duket një njerëz shumë i zakonshëm, me historinë e tij të dashurisë, me ato prapaskenat, po nga ana tjetër ti kupton se pushteti është i pamëshirshëm dhe siç Valeria quan, e greu si acid dashurinë e tyre. Me ky është një problem akoma dhe më i madh. Besoj është një nga pikat e forta në të cilën përqendrohet rrëfimi i irzonjës së parë të Francës, a? Po, si ajo politika ndikon në jetën e një individi. Patjetër, që e bën ata sigurisht. Po, ajo ka disa momente interesante ky libër. Së pari unë e përmenda pak më herët mënyrën se si pushteti e çbën dhe më të bukurën ndjenjë, siç ka ndodhur në rastin e tyre, por kjo nuk do të thotë se ndodh në mënyrë universale një lloj. Së dyti, ajo tregon se si media të vendos në një moment caktuar në epiqendër të stuhisë dhe se si ti gjendesh epiqendra e stuhisë mediatike dhe ku të duhet të mësohesh, të adoptohesh dhe të sillesh në një farë mënyre. Nga ana tjetër, Valeri është interesante sepse ajo duke qenë gazetare, shumë ja kishin frikën në Pallatin Elize nëse ajo një ditë do të shkruante. Sepse vërtet, të vërtetat e saj, sa do të çmendura janë, siç thot ajo, do të trondisnin shumë, siç edhe ndodhen. Ky libër realisht është nëse historia ka ndodhur në janarin e 2014-s, ajo ka shkruar të libër në korrikun e 2014-s, libri ka njohur dritën e botimit në tetorin e 2014-s, dhe ky libër është botuar në fshehtësi të madhe në Gjermani, është transportuar për gjithë NATO në Francë, dhe në tre ditët e para në Francë, u shit në mbi 300.000 kopje. Me ndohë se qëpar ka ndodhur. Me gjithë të Entel, më lejo të ndjenjë një insert, shumë interesant, dhe njësa qërma do të nga rikthej në periodën kur libri u shkruaj, e do të nga të regoj akoma disa detajet të kësaj historie, më pas në do të futim pak në psikikën se jo edhe të kësaj zonje, e cila duket se në një presion të madh psikologjik, kam idenë ka shkruar këtë libër. Shumë e vërtet. Por do ta zbulojmë pas pak, ndjekim një sekond. Valerie Trivelert është gazetarja 47 vjeçare që rëmbeu zemrën e François Hollande. Për herë të parë ajo u takua me kreun e shtetit francez në fund të viteve 80, por historia e dashurisë midis të dyve do të linte shumë më vonë, në vitin 2005, kohë në të cilën Hollande ishte ende partneri Ségolène Royal, rivale së Sarkozy në zgjedhjet pararendse presidenciale, me të cilën ka 4 fëmijë. Royal dhe Hollande u ndan zyrtarisht në vitin 2007, por vetëm 3 vjet më pas, kandidati socialist për kreun e Elizës zyrtarizoi marrëdhënien një të re me Trivelert, të cilën e prezantoi si gruan e jetës së tij. Ish zonja e parë e Francës, Valerie Trivelert, promovoi librin e saj autobiografik, Thank You for the Moment, ose Faleminderit për momentin, në 25 nëntor të vitit të kaluar në Britaninë e Madhe. Autoria ka folur mbi librin dedikuar momenteve pasndarjes me presidentin e Francës François Hollande, për mediat britanike si BBC dhe të përditshmen The Times. Libri, përveç se u shndrua në bestseller në Francë, tronditi edhe politikën franceze. Pas zbulimit nga mediat e historisë të dashurisë të Hollande me aktoren e njohur Julie Gayet, Trivelert u shtrua në spital.
Në intervjistën për Andrew Marr Show në BBC, Trevor Lehrer thotë se nuk ka tentuar të vrasë veten, duke hedhur poshtë të gjitha aludimet mediatike. Unë thjesht mora disa tableta për gjumë, dhe kjo nuk është vetvrasje. Nuk doja të përjetoja ato momente, të shikoja fotot të publikuara në media, dhe nuk doja të përballosha me atë realitet të ri. Unë e dija që gjithçka ishte publikuar në media, por thjesht nuk doja të shikoja, dhe madje as sot e kësaj dite nuk I kam parë të gjitha. Përsa I përket mendimit të përgjithshëm se ky libër është një hakmarrje e saj ndaj presidentit Hollande, ajo përgjigj se ky libër është thjesht një rindërtim I jetës së saj. Është një libër dedikuar vetes time, ka vijuar ajo, duke nënvizuar se nuk ka asnjë tendencë të shkatërrojë karrierën politike të Hollande. E megjithatë, biografia e saj ka hapur një debat të madh në Francë, dhe rënja e popularitetit të Hollande mendohet se ka ardhur edhe nga publikimi I këtij libri. Sigurisht që situata ekonomike në Francë ka ndikuar, por goditja përfundimtare për Hollande erdhi pas publikimit të historisë së dashurisë në media dhe librit të Trevor Lehrer, konsideruar tashmë një hakmarrje e pastër e kësaj gruaje. Gjendje e rëndë psikologjike, ajo nuk e pranon që ka tentuar të vetvritet, por marrja e disa tabletave na çon ndoshta në këtë rrugë. Insert ishte shumë I bukur dhe unë e përgëzoj Denisën që e ka përcjell kaq bukur. Po, natyrisht, libri fillon me një marrje të disa tabletave më shumë, gjë e cila e çoi atë në spital, por dhe ajo në të gjithë rrëfimin e saj, në asnjë rast nuk e pohon se kjo ka qenë një tentativë për t'i dhënë fund jetës. Ajo u gjend shumë e tronditur nga publikimi e atyre fotove, nga pranimi I historisë nga vetë Hollandi, për të cilën ajo mësoj se ndryshe se që kishte thënë ai se kjo histori kishte një muaj, ajo mësoj më vonë se realisht kishte një vit që kjo histori zgjaste me aktore në një yll në ngjitje Julie Gaye. Libri fillon jashtëzakonisht bukur me një citim që vetë Valerie I referohet një shkrimtari, më falni, dhe publicisti francez, Philippe Labro, I cili në momentin e 6 maj 2012, kur Zoti Hollande u zgjodh presidenti I Francës, dhe ku ishte pikërisht ai momenti I glorifikimit fitores shumë bukur të ti, I thot Valerie se do të vi dita kur ti do të duhet të hapësh letrat. Dhe me sa duket, ky ishte një moment që asaj I erdhi me publikimin e të gjitha kujtimeve të saj. Libri ka nevojë të theksohet se është një rrëfim I një gruaje pranë një personaliteti të rëndësishëm. Është rrëfimi I një I vënjes në dukje të ndershmërisë profesionale të gazetarit apo të një biografi. Është një libër që meriton të lexohet jo vetëm për të përcjell historinë e një gruaje, me një potencial të këtill, si ajo e paraqet, por mua personalisht më duke tashmë si kur edhe, duke qënë se e kam lexuar, më duke si kur njohë edhe Hollandin tani. Madje, për para disa ditësh, ai me partinë e tij u renditi treti në zgjedhjet vendore, gjë e cila dhe mua më duke si kur kishte ardhë ndoshta deri diku kjo ulje kuotave edhe falë publikimit të këti libri. Mirë, në fakt është një histori që besoj në fundit edhe kur tregon për përgjithësi ka ishte ndatë jetës si një zonje të parë, edhe pse shkon për tej, për tej kësa jetë, para edhe pas saj. Kuptojmë që gjithmonë edhe figurat e mdha janë të normale, si gjithë të tjerët. Kuptojmë që ndoshta të shëmbet ajë muri gigantesku që ne ngrem shpesh për personajet të tjilë dhe themi po kyqen ka si unë. Ndoshta edhe në këtë sens është ullur përgjyshmëria apo Ndoshta, është e bukur në këtë rëfimi, e bukur një tjetër element I rëfimit, se ti duke shpjetuar faqet një takon, të duke së ku takon realisht, edhe personajt të tjerë. Po shumë lajo flet aty për takimin me Michelle Obama-n, të regon për ma gjepsjen që kishtë përjetuar nga dimensioni femërori Obama-s, I Michelle-s. Ashtu si kundër flet edhe për takimin me Carla Bruni në momenti që presidentët ndërrojnë pozicionet, Sarkozia, lë presidencen dhe vjen Hollandi. Të regon për takimin me zonjën Merkel, se si ajo I kaftuar së bashku me bashortin të shkojnë të ha një darkë së bashku. Libri mendoj unë, nga këndvështrimi imë, por e gjej me vënd që dhe ajo e ka theksuar, ka lindur si rezultati faktit se shumë e shumë botime po dilnin nga janari 2014, e deri sa doli kë libër nga të tjerë autor, të këtë cilët figura e Valeris po tjetërsohej në një form të atil, sa si shtot ajo I përgjanta asaj çdo dit e më pak. Ndaj dhe lindi si nevoj, trajtimi ose hedhja e kujtimeve.
në kulturën shqiptare figurat femërore, ish gra të para, pak kanë ardhur. Më shumë janë përkthyer figurat të huaja, por gratë e para shqiptare mendoj që ende nuk kanë filluar të hedhin kujtimet e tyre në rastet kur ato meritojnë të hedhin kujtimet e tyre, por kam idenë edhe pozicioni i tyre në krah të bashortëve, nuk besoj se ka qenë kaq i madh saç mund të jetë i zonjave të tjera jashtë. Nuk do të thotë. Nuk e kemi lexuar ne. Kështu apo është pozicioni i tyre? Ka shumë të drejtën për të shkruar e ka gjithkush. Jo, të drejtën për të hedhur. Po, absolutisht jam dakord, por ndoshta pozicioni i tyre në krah të bashortëve president. Ka qenë më minor, thoni ju, e kuptoj. Me ndikim sa zonja Obama apo Valeria apo të tjera zonja të tjera në botë. Po, por unë mendoj që ne kemi nevojë të marrim dëshmi të këtyre zonjave. Sepse faltyre ne kuptojmë edhe figurat e liderve bashortëve të tyre, kuptojmë shumë rrethana historike në për cilat kemi kaluar, në që ka nevojë të dokumentohen, sepse këto lloj botimesh i shërbejnë asaj që unë fola në fillim, një lloj analize të gjurmëve që lë gjithë secili në këtë jetë, dhe këto janë figura të një rëndësie kombëtare, presidentët për shembull, dhe gratë e para, duke qenë pranë tyre, pavarësisht rolit, ndoshta në heshtje, ato aty kanë qënë dhe aty vazhdojnë të jenë. Dhe si të tila, kanë vite jetet të kaluar pranë tyre në pozitat e tyre më të lartat shtetit. Në mentalitetin shqiptar, do të pranonin ato të rëfenin për bashortet e tyre? A do t'i lejonin bashortet të rëfeshin detaje nga jeta, si për shembull zonja ka bërë? Atëre unë do të thoja, mendoj që e di që do t'kenë vështirësi, natyrisht që po, por për të shmangur të vështirësi, unë do të sugjeroja atëherë të ndiqnin shëmbullin e një tjetër gruaje shqiptare, bashkëshorte një personaliteti po nga fusha e artit, e cila i ka kushtuar bashkëshortit të saj që nuk jeton më, një thesar jashtëzakonisht i bukur kujtimesh, dhe bëhet fjalë për bashkëshorten e kompozitorit tim Ibrahimi, zonja Vera Ibrahimi, në momentin që ai u largua nga kjo jetë, i kushtoi një rrëfim shumë të bukur të gjithë periudhës së viteve që ata kaluan bashkë dhe kanë ardhur në ndritën e titullit Vikama e Tingullit. Dhe nëse këto zonja hezitojnë së paku si model, unë do t'ua sugjeroja ta ndiqni modelin e zonjës Ibrahimi, se sa bukur ajo e ka sjell historinë e jetës së saj, po përmes kujtimeve figurën e bashortit të saj. Dhe do të kishte një interes shumë të madh, do të ishte një zgjuarsi besoj kjo për të bërë ndoshta edhe për të ndikuar në popularitetin e bashkëshortëve të tyre, nuk është vetëm të hedhin një histori të tillë siç është kjo e këtij rasti, nuk ja urojmë edhe nuk e dëshirojmë për asnjë nga personalitetet tona në politik, por sigurisht që do të ishte një formë reklamimi shumë e mirë, një lloj publiciteti shumë e mirë që bashkëshortja janë ndoshta në prag të një fushate mund të bënte burrit të vet politikan apo jo. Po, duke parë kështu si ju e pat në këndvështrimin tuaj dhe unë bie dakord që ndoshta në komunikimin publik, këto element kanë shumë rëndësi. Dhe në këtë kohë që ne jetojmë, ku komunikimi me publiku një format shumë termishme, kjo mund tjetë një formë, se si këto bashkëshorte mund të qasin pranë figurës bashkëshorte të tyre publikun edhe për mes hedhjes e kujtimeve. Por kjo është në dëshirën e tyre dhe ne, sa kohë ato nuk kanë vendosur të shkruajnë, i respektojnë në gjithvullnetin e tyre. Absolutisht që po. Në fundën tel, cila është pika më dramatike e jetës ish zonjës parë të tanë? Është momenti kur ka pira të qetësuesit për kryqëtuar apo ka tronditje të forta? Më kulmorja besoj që të ka gatë muar? Është pak e vështirë ta veçoj këtë moment. Fillon me këtë marje qetësuesish dhe mund të duket natyrisht si pikë kulmore. Mendoj që kulmin e ka njohur me njoftimin që i bëhet popullit mbi këtë histori nga ana e një e vetë presidentit Holland, ku përmes një mesazhi thot ajo prej 18 fjalësh u zhbë gjithë historia dhe ku përmes këtij mesazhi jeta ime thot u shkatërrua brenda një nate. Libri është interesant për rrëfimin e qetë, është interesant për gjuhën e thjesht dhe të bën kurioz për hir të vërtetësisë ose larmisë së jetës së këtyre personazheve. Dhe ndaj momenti kulmor mendoj që lidhet pikërisht me mënyrën se si
unë njoftua publikut francez, popullit francez, historiendarjes, sa presidentit të tyre nga gruaja e pare Francës, zonja Valérie Trierweiler. Një histori e trisht, por unë jam e sigurt në një gjuhë brillante të saj dhe vërtet profesioniste. Ajo është një gazetare eksperiencave të mëdha, kështu që besoj edhe fjala e saj është e zgjedhur edhe e mirë menduar. Kjo është edhe zgjuarësia e një gruaje, ndoshta pak të tronditur dhe kur është ai pragu për të kthyer në armik me një person, ajo zgjedh të qëndrojë as mos ta shajë, as ta ofendojë, as të bëjë asgjë, por thjesht të shkruaj një libër. E ka bërë për veten e saj, apo e ka bërë për të ulur figurën e Holon, pak rëndësi ka, të paktën ajo ka thënë, unë kam rrëfyer jetën time. Është e bukur se si ajo e mbyll rrëfimin e saj, duke thënë se më duke vetja si në një reportazh. Gjatë kohës që jetoja në ato 18 muaj në Palatin Elize, më duke vetja si kur ndodhesha në një reportazh. Mm-hmm. Dhe besoj se ndershmëria profesionale e ka nxitur më së shumti të hedh kujtimet për të rivendosur në një farë mënyre dhe figurën e saj të cilën në vend, në një kohë kur të gjithë e përbaltën dhe kur për lëndimin e saj askush nuk tregoi kujdes. Mendoj që ajo kështu e ka parë, më shumë se sa për të minimizuar apo për të baltosur figurën e ish presidentit Hollande. Falenderoj dashur që ti reagon ndaj këtyre temave që unë besoj duhet të jenë një trajtim i mirë i shoqërisë shqiptare, sidomos i gruas shqiptare. Faleminderit ju edhe shumë respekt për punën që ju bëni. Të pres në diskutime të tjera vërtet të vlefshme. Dashur miq, rikthehemi pas pak, kemi ende rrugë për të bërë transmetimin tonë të drejtë për drejtë, do të jemi me informacionet shumë të rëndësishme pas pak.